Shikues të nderuar, mirëmbrëma, jeni me edicionin e lajmeve këtu në Radio Televizionin Preshevë. Në vazhdim ju njohim me ngjarjet dhe zhvillimet kryesore nga vendi. Edicionin e lajmeve po filloj me ngjarjet dhe zhvillimet kryesore të ditës. Dita ndërkombëtare e romëve në Preshevë nuk është shënuar me asnjë aktivitet siç shënoi 20 vjet radhazi. Kryetari i Shoqatës së Romëve, Sejda Usmanovic, në programin e paraditës në Radio Televizionin Preshevë, ka ngritur shqetësim për mospërkraje institucionale të romëve në vendin tonë dhe për diskriminimin që u bëhet atyre. Usmanovic kërkon integrimin e romëve në institucionet e pushtetit lokal. Fillimisht për gjithë teleshikuesit tanë, është më rëndësi të dim se është festuar kjo ditë? Kjo dita, si kur përpara, mrenda 20 vitet, mrapa, në Preshevë kemi festu këtë ditën, çdo vite, sidomos këtë vitë s'kemi festu se pas kushtave, a s'ka pas komunat, s'kemi pas tonalimi për shtepis kulturës, s'kemi pas salën së në kalinju, me festua këtë ditë, se thanë, muni ju vlirisht me festu këtë ditën në restoran, këtu nuk festohet në shtepi kulturës, e ashtu ato bisedimës ka qenë. Mase, kryetari i komunës, une me projektet, ku kom paracit projektin para një muj, shana nevojitet për shemën me romët Preshevës, me projekta që kemi për ditën e romëve, shingjerin, shkavjen, ma të tje, një natë poezijës për shemën, se në duhet kom kërku nga 150.000 dinarë. Të vëtëm kresia e komunës, me sigurisht në gjellogarit kanë qitë 30.000 dinar, sidomos me ato 30.000 dinar në së më mëjmi kurgjove po. Për ato, këtë vite, s'kemi mujtë me festu, s'kemi pas prekrarje për krijetarit komunës, se s'najef kush jemi na Preshevar, romë të Preshevë, se na nuk jemi, si kur do romë që li kërkojmë ndim në rrugë si lipsët, që kërkojmë na jemi njerës ma shumë ti që sojnë zotri romë. E për ato, nuk shkova, une kërku takimi me krijetarin, sidomos se aji u desht për ditën e romëve, na me njoftu, pse festojmë i këtë ditën, shka na nevojitet për romët, me shfar problemat jemi, aji thanë që s'kan ko më të kumeneve e kur që. Në përgjithësime që drejtoni edhe shoqatën e romëve, është më rëndësi të dim qëfar është pozicioni i romëve këtu? Pozicioni i romëve kur farë. Negativ, si që me tonë. Për që më që fillemi prej diskriminim kemi pi shkollës ku mësojmë fëmijët e tonë, kemi në punësimit qofse do një punë kërkohët, përshemë asë një romë nuk përra qita ti, nuk kemi përshemë disa vjetë jam të li kërkune, përshemë pas përfasustet tonë në shkollën, si antarë të shkollës, këto shka jonë në vetë, përshemë, përëndaj jam të kërku, përshemë, do një përfasu si jonë me qenë në komunë, me ditë shka bëtë, shfar është gjendja me Preshevën, kur kanë ata përfasu sërbët, kanë përfasu shqiptarë, në asë jemi asti komision, asë nuk dimi kur gjohë për ato.
Vazhdojmë informacionet të tjera. Kryetari i trupit koordinues Zoran Stanković duke fol për problemet në Preshe, Bujanos dhe Medveç ka thënë se problemet ekonomike janë shumë të mëdha se ato politike. Stanković ka thënë se qeveria serbe po përpiqet që në çdo mënyrë të përshpejtojnë zhvillimin ekonomik dhe të mundësojë qytetarëve një standard më të mirë. Kryetari trupit koordinues Zoran Stanković, duke fol për problemet në Preshev, Bujanos dhe Medveç, ka thënë se problemet ekonomike janë shumë më të mëdha se ato politike. Stanković ka thënë se qeveria serbe po përpiqet që në çdo mënyrë të përshpejtojë zhvillimin ekonomik dhe të mundësojnë qytetarëve një standard më të mirë. Para 5 viteve janë ndarë spari 660 milion dinar dhe 2 vite pas kësaj 40 milion dinar të pakthyeshme për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Me këto dhëna janë punësuar diku 270 persona, ka thënë Stanković. Ndërkaq, ideja për ndarjen e Kosovës ka rrjedhur nga Beogradi, nga ministri i jashtëm i Serbisë Ivica Dačić dhe ajo nga zyrtar vendor e ndërkombëtar në Prishtinë është pritur pothuaj me thik. Ndarja Kosovës është temë e dy anëve të kufirit që i ndan krejtësisht Beogradin e Prishtinën. Ky qëndrim i Prishtinës për portalin rus Sputnik që botohet edhe në serbisht është i çuditshëm sepse si shkruan ai, nëse Kosova dëshiron që problemin me Serbinë ta zgjidh, përgjithmonë ndarja është shans pos nëse shqiptarët nuk kanë plane të tjera. Ideja për ndarjen e Kosovës ka rrjedh nga Beogradi, nga ministri i jashtëm i Serbisë Ivica Dačić dhe ajo nga zyrtar vendor ndërkombëtar në Prishtinë, që është pritur pothuaj me thik ndarja e Kosovës, e që është temë dy anëve të kufirit që i ndan krejtësisht Beogradin e Prishtinën. Të dy këto qendra lidhur me ndarjen kanë qëndrim diametralisht kundër, ndërsa në Beograd kjo temë nuk është tabu. Prishtinë për këtë variant flitet vetëm konteksti negativ. Ky qëndrim i Prishtinës për portalin rus Sputnik, që botohet edhe në serbisht, është i çuditshëm sepse, si shkruan ai, nëse Kosova dëshiron që problemin me Serbinë ta zgjidh përgjithmonë, ndarja është shans, pos nëse shqiptarët nuk kanë plane të tjera. Pse është e papranueshme ndarja e Kosovës për Prishtinën dhe për mentorët e saj perëndimor, dhe mendojnë ata se koha do ta bëjë të vetën, ashtu që Serbia të vinë situatë për të njohur Kosovën, pyet portali. Përgjigjen për këtë në këtë portal e ka dhënë analisti politik Dragomir Anđelković. Sipas tij, është mirë thuhet se koha punon për Prishtinën pasi po ndryshon politika globale dhe kjo nuk u shkon për shtati shqiptarëve. Prishtina nuk dëshiron të flasë për ndarje sipse ka agjentën e vet kombëtare të vizuar ka herë. Për ta zgjidhje përhershme është krimi Shqipërisë madhe, kur vi momenti ndarjes Maqedonisë dhe ekspansionin në jug të Serbisë dhe një pjesë të Malit të Zi. Të gjitha ato që po ndodhin tash për ta është marrja pozicionit, pra start pozicionues sa më i mirë, sepse shqiptarët po ta kishin qëllim rrumbullaksimin e shtetësisë, ata do të ishin të gatshëm për kompromis. Me që këtë se kanë qëllim, por e kanë qëllim krimin e Shqipërisë madhe, atëherë edhe nuk pranojnë kurfar ndarje, ka thënë Anđelković. Edicionin e lajmeve vazhdoj me blokun e informacioneve nga rajoni. Një grup i ish ushtarëve të pakënaqur të UÇK-s kanë protestuar sot para ndërtesës së qeverisë Kosovës duke kërkuar pastrimin e listave të veteranëve. Gjatë kësaj proteste, në emër të protestuesve, kërkesat e tyre i ka paraqitur Jeton Selmani nga zona operative e Llapit. Ata po kërkojnë pastrimin e listave veteranëve, njohjen e statutit të invalidit të gjithë atyre që si pasojë e luftës vuajnë nga smundjet e ndryshme dhe shkarkimin e komisionit invalidor të tanishëm, i cili luftar të vërtet po i konsideron si kriminel dhe po ua refuzon njohjen, kurse ata që i kanë blerë certifikatat me lek po e kalojnë shkallën e invalidit. Lutin përfaqësuesit qeveritar që të ngrisin zërin kundër degradimit vlerave të luftës dhe i bëjmë thirrje prokurorisë që na thirrin dhe dëshmojmë. Për këtë proces të gjithë jemi fajtor dhe sot kemi thirrur këtë protestë simbolike dhe nuk do t'i ndalim protestat, tha Selmani. Kryetari i Kuvendit Ala Xhaferi dëshmoi në gjykatë në lidhje me tentim vrasjen e deputetit dhe kryetarit Aleancës për Shqiptare Ziadin Sela natën e 27 prill dhunshëm të vitit kaluar. Në seancë, Xhaferi u përgjigj në pyetjet e prokurorisë e më pastaj edhe të palës mbrojtëse të akuzuarve. Sipas tij, protestuesit filluan të sulmojnë duke përdorur dhunë fizike e më pastaj edhe me çfarëdo lloj pajisje, pa e kursyer ndonjërin nga deputetët dhe mediat. Xhaferi sqaroi se Zaevi Spasovski, Misov
Kosovski, Kiraqovski, Manqepski, Vesel Mehmeti e Ziadin Sela, si dhe sigurimi Spasovskit, kryuan kordon për të mbrojtur. Kryekuvendari përmendi momentin ku një sulmusi ka thënë se me Selën përfunduam radhën e keni ju. Ai ka identifikuar disa nga sulmusit të ndodhur tani në sallën e gjyqit. Kryetari i kuvendit theksoi se sulmuesit kanë bërtitur, do t'u vrasim të gjithve, nuk do të dilni nga këtu. Këshilli Botror i Turizmit dhe Udhëtimeve parashikon një rritje gjithanshme për turizmin shqiptar gjatë vitit 2018. Në një analizë të përgjithshme, VTC-ja përmend ndikimin e turizmit shqiptar në produktin e brendshëm bruto, në punësim, në numrin e vizitorëve si dhe në totalin e investimeve në Republikën e Shqipërisë. Ndërkohë për investime, VTC thot se për vitin 2017 ishte 32.2 miliard lek ose 7.5% e totalit të investimeve. Ato do të rriten me 5.5% në vitin 2018 dhe me 4.4% gjatë 10 viteve të ardhshme deri në 52.1 miliard lek. Të shohim se çfarë moti do të kemi ditën e nesërme këtu në vendin tonë. Të nderuar teleshikues, ishin këto gjitha informacionet që kemi përgatitur për këtë edicion lajmesh. Faleminderit për vëmendjen tuaj, natën e mirë.